Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ju e mbani urinën për një kohë të gjatë, ja çfarë ndodh veshkave, mos e bëni më këtë gabim. Jeni në gjysmën e filmit dhe u penduat për pijen që keni marrë. Mbajtja e urinës për një kohë të gjatë mund të shkaktojë dëme të rënda në shëndetin tuaj. Sa që herë mund t'ju ndodhë që mund të keni probleme edhe me urinimin nëse keni nevojë që të shkoni të bëni urinën. Të gjithve na ndodh, por nuk duhet të lejojmë që të ndodhë shpesh, pasi kjo mund të çojë në një problem shëndetësor. Të urinuarit është ndër proceset fiziologjike më të rëndësishme të organizmit tonë, duke nxjerrë jashtë nga trupi të gjitha lëndët e panevojshme dhe toksinat akumuluara tek vezika urinare. Duhet të dini se veshkat filtrojnë ujin e tepërt dhe mbet urinat në gjakun tuaj, dhe urina depozitohet në fshikëzë për të eliminuar më pas të gjitha mbetet jashtë nga trupi. Në mënyrë normale, fshikëzat mund të mbajnë deri në 500 ml ujë ose urinë, por në qoftë se bëhet zakon mbajtja e urinës për periudha të gjata kohore, ju mund të ushtroni presion të madh në fshikëzën tuaj, duke shkaktuar dëme të rënda tek ajo. Por fshikëza juaj nuk është e vetmja, muskujt e të cilës zgjerohen, pasi ato të fshikëzës mund të lirohen. Këto janë muskujt që lidhin pjesën e uretrës dhe fshikëzës, edhe nëse këto të fundit sforcohen, brenda disa viteve, ju nuk do t'jeni më të aftë të mbani urinën edhe më pas do të humni kontrollin e saj. Ndaj është e arsyeshme që sa herë që ju vjen urina, me njerë duhet të shkoni të urinoni, pasi në të kundërt, problemet e saj mund t'jenë shumë të rënda për shëndetin tuaj. Edhe me qënë se fshikëza juaj është një thelb, një qeske cila grumbullon me urina në trup, është tereni përsosur i shumimit të bakterieve të dëmshme. Formimi i gurve në veshka është një tjetër problem serios, që shkaktohet nga mos kryerja e nevojave personale. Të gjitha këto probleme nuk shfaqen sa hapen mbyllësyt. Megjithatë, vetëm mos e bëni zakon mbajtjen e urinës për një kohë të gjatë, pasi në të kundërt do të ndikojë në vërtet të rëndë në shëndetin tuaj. A i keni ditur se të mbash urinën ka pasoja të rënda për shëndetin? Sigurisht, gjysma prej jush e bëjnë shpesh gjatë gjithë jetës. Gjatë kohës që jeni në punë, jeni të zënë edhe nuk keni kohë për të urinuar. Ka edhe nga ata madje që e mbajnë urinën për 3-4 orë derisa të kthehen në shtëpi, dhe ky është një problem vërtet i rëndë për shëndetin tuaj. Sigurisht, mund ta bëni ndonjëherë, por nëse kjo bëhet zakon, mund të shkaktojë dëme të rënda në shëndet, sepse ka njerëz që ndjehen rehat në tualetin e shtëpisë, duke shmangur shërbimin publik dhe tualetin e punës. Megjithatë, duhet pasur kujdes me këtë sjellje, pasi ju dëmton. Ja se çfarë ju ndodh nëse mbani urinën për një kohë të gjatë. Nëse mbani urinën, rrezikoni inflamacionin. Nuk duhet të harrojmë se urina përveç ujit ka edhe substanca të tepërta që eliminohen nga trupi dhe filtrohen nga veshkat. Në fshikëzën e urinës, pra gjejmë edhe një përzierje të vogël të mbetjeve, substancave acide dhe amoniakut, që pak nga pak mund të ndëmtojë muret e traktit urinar dhe të fshikëzës. Mos harroni që sa herë shkoni në tualet, eliminoni të gjitha bakteret e pranishme në uretër, duke shmangur kështu përhapjen e tyre në pjesë të tjera të trupit, ku mund të shkaktojnë edhe inflamacione. Çfarë ndodh atëherë kur pa arsye mund të jeni të detyruar të mbani urinën? Këto bakterie rrinë për shumë kohë në trupin tuaj, duke rritur rrezikun që të drejtoheni drejt problemeve të rënda të fshikëzës dhe zona të tjera duke provuar cistet. Prandaj, mos e mbani për një kohë të gjatë. Shkoni më njëherë në tualet sa po të keni nevojë për të urinuar. Nëse mbani urinën për një kohë të gjatë, mund të keni probleme me zmadhimin e fshikëzës. Fshikëza normalisht mund të mbaj 150 deri në 500 ml lëngje. Kjo varet nga çdo individ. Mbi këto sasi janë të rregullt receptorët tan, të cilët lajmërojnë trurin kur është koha për të shkuar në tualet. Truri aktivizon ndjesinë e bezdisjes dhe dhimbjes për të kuptuar se duhet patjetër të zbrazni fshikëzën. Por nëse nuk urinoni, nëse nuk i bindeni trurit tuaj, do të detyroheni të rini ulur për të përpiqur të harroni këtë dëshirë, dhe nëse vijoni të hani ose të pini, lëngjet në brëndësi të fshikëzës do të rriten, duke e zgjeruar atë dhe duke shkaktuar dëme.
pra është e rrezikshme një gjë e tillë për shëndetin. Gjithashtu, një problem tjetër që mund të shfaqet në shëndetin tuaj janë edhe gurët në veshka. Disa dhimbje janë të tmerrshme si gurët në veshka. Ka njerëz që kanë mundësi më të madhe për të prodhuar gurë në veshka, por në përgjithsi, thjesht fakti mbajtjes së urinës është një faktor që mund të çojë në këtë rrezik. Nëse jeni mes personave që rezistoni fshikëzës të mbushur derisa të arrini në shtëpi, duhet të dini që përveç inflamacionit, ka rrezik të dekompozohen veshkat edhe kështu të depozitohen në veshkat tuaja kristale të vogla, duke u bërë me kalcium, fosfat, amoniak edhe magnez, duke shkaktuar gurët. Këto mbetje depozitohen shumë më lehtë në veshka, duke u shëndruar në kohë në kristale të thjeshta edhe më pas në gurë, që janë shumë problematike për eliminimin e tyre. Shmangni formimin e tyre duke pirë shumë ujë dhe duke shkuar në tualet sa herë që ua kërkon trupi. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Refluksi vezikourreteral është një problem tjetër që mund të shkaktohet në shëndetin tuaj të urinës duke e mbajtur atë për një kohë të gjatë. Ky refluks është një problem serios që shkaktohet nga një zakon i keq, siç është mbajtja e urinës për një kohë të gjatë. Ndodh kur urina ka mbetur për shumë kohë në fshikës, në vend që të dalë jashtë, rikthehet përmes uretrës në veshka, duke shkaktuar ndjesinë e dhimbjeve dhe ndonjëherë edhe infeksione të rënda. Përgjithsi, ky refluks ka faza të ndryshme intensiteti nga shkalla 1 deri në shkallën 5. Faza e parë është më e lehtë, kur urina rikthehet deri në uretër. Megjithatë, nëse ky refluks arrin deri në veshka, mund të flasim për fazën e 5. Gjendja bëhet më e rëndë, pasi përveç infeksioneve, rrezikohemi edhe nga lëndime në zonën renale. Mbajtja e urinës për një kohë të gjatë provokon bezdisje, dhimbje dhe lodhje. Mbajtja e urinës nuk është çështje e parëndësishme për një sjellje që nuk duhet të bëhet zakon. Nëse trupi po të dërgon sinjale se duhet të urinoni, më mirë mos e vononi më shumë se 10 ose 15 minuta. Për kohë më të gjatë truri nuk mund të lajmërojë më dhe mund të sjellë pasoja në shëndetin tuaj. Do të ndjeni barku në fryrë, e përveç kësaj, grumbullimi i lëngjeve dhe toksinave në fshikëzë shkakton fillimisht të dridhura edhe më pas dhimbje të legenit. Në këtë pikë, nuk ndjen nxjerrja për të shkuar në tualet, por rrjedhoi, ngadalsohet edhe lëvizja dhe mund të shoqërohet me marramendje. Prandaj mos e bëni më, dhe shëndeti juaj do ju falenderoj sa herë që nuk duhet të mbani urinën për një kohë të gjatë. Shumica prej nesh nuk ju pëlqen të flasim për gjëra të tilla si urina ose feqet, por realiteti është që këto sekrecione janë të rëndësishme për shëndetin tonë të përgjithshëm. Me siguri keni pyetur veten të paktën një herë se urina juaj është e errët dhe çfarë mund të shkaktojë ajo. Ka disa gjëra që janë të dukshme dhe të gjithë kur i urinojmë e shohim atë. Mund të jetë më e lehtë për meshkujt të vërejnë kur urinoj. Përveç kësaj, nëse ka një ndjesi djegje ose dhimbje kur urinoni, ne mendojmë se duhet të kontrolloheni më një herë te një mjek specialist. Është e rëndësishme të dini se çfarë tregon urina për shëndetin tuaj. Ekspertët thonë se urina është mënyra më e lehtë për të vetë ekzaminuar trupin tonë. Por çfarë është urina e errët? Nëse keni ndonjë problem diku në trup, do të shfaqet një sekrecion në shëndetin tonë. Ndryshimet në erë në ngjyrë janë tregues të drejtpërdrejtë të mos funksionimit të sistemit tonë të trupit. Urina ndihmon për të treguar shtatzanin, një dëmtim të brendshëm ose ndonjë problem që mund të zbulohet nga jashtë. Mund të tregojë gjithashtu inflamacione të traktit urinar ose dehidratim përmes zverdjes së urinës në mënyrë që të bëhet më errët dhe më e dendur, gjë që tregon gjithashtu se niveli i kafeinës ose nikotinës në trup është rritur ndjeshëm, veçanërisht tek femrat. Për më tepër, nëse urina ka një erë të çuditshme, atëherë është normale. Ne e dimë se tingëllon e çuditshme, por era e çuditshme e urinës është një tregues i mirë. Por karakteristika të tjera, të tilla si këto që përmendëm tani, të tilla si dhimbja ose ndjesia e djegjes, mund të tregojnë se keni nevojë për një vizitë të menjëhershme te specialisti i duhur. Përndryshe ngjyra e urinës është ose duhet të jetë e verdhë dhe e zbehtë,
Kjo për shkak se përmban një përbërës të quajtur bilirubin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.